Horoskopi ditor e hënë 24 gusht 2026. Dashi, Venusi do të jetë në anën tuaj dhe pas një sër vështirësish që keni kaluar më në fund, dashuria do të jetë e përmirësuar. Pavarësisht ndikimit kundër të Saturnit shumë shpejt, projektet tuaja do të konkretizohen. Ka ardhur momenti për të përveshur mëngët dhe për të marrë rezultatet që aq shumë i dëshironi. Demi, kjo ditë do të jetë disi në ritmin e duhur, ku ju nuk do të jeni as pak në humor. Bëni mirë që të reflektoni me veten, pasi pjesa e dytë e ditës do të jetë dukshëm më e mirë dhe do të rezervojë në një surprizë në dashuri. Venusi, pas pak ditësh do të jetë në shenjën tuaj. Binjakët, ju jeni duke përjetuar një periudhë të mbushur me tension. Qielli është i favorshëm për të zgjeruar familjen. Nëse jeni me kokëmënjan me një person, ka ardhur momenti që të hidhni ju hapin e parë drejt pajtimit. Gaforia, kjo ditë do të sjellë rikuperim me vete, ku do të arrini të gjeni veten dhe të shmangni shpenzimet e tepërta. Muaji dhe fundi i tij do të jetë shumë pozitiv dhe i mbushur me surpriza sa i takon punës dhe familjes. Luani, dita do të jetë mbushur me ndryshime të bujshme. Situata astrologjike është e shkëlqyer sa i takon jetës sentimentale. Nëse keni diçka që ju mungon, është momenti për ta sqaruar. Virgjëresha, horoskopi parashikon orë të mbushura me sukses sa i takon sferës personale dhe profesionale, ku do të arrini të nxirrni disa projekte që mbani në sirtar dhe duke i prezantuar aty ku do të ketë mundësi të gjeni sukses. Kjo është një periudhë shumë e mirë sa i takon rritjes profesionale, ndonse nuk do të mungojë ndonjë vështirësi në dashuri. Peshorja, e marta nuk do të jetë as pak e favorshme sa i takon dashurisë, për shkak se do të dalë në pa ndonjë tension me partnerin. Reflektoni mirë dhe përqendrohuni në punë, pasi fundi i muajit do të qartësojë çdo gjë lidhur me të ardhmen tuaj. Akrepi, ju presin të reja të rëndësishme sa i takon punës. Nëse po mendonit që të ndryshonit pozicionin, kjo është java edhe koha e duhur. Reflektoni dhe ndani mendimet me familjarët tuaj, të cilët do të dinë se si t'ju tregojnë rrugën më të mirë. Shigjetari, kjo periudhë është mjaft e favorshme për gjithë ata që janë një çift, ndërsa ata që janë vetëm duhet të dërgojnë atë mesazh që i mungon, duke i lënë më një ndrojtjen pasi yjet janë në anën e tyre. Bricjapi, ju presin ditë të bukura kryesisht në punë, ndërsa në dashuri bëni durim dhe do të arrini që të bëni për vete njeriun që keni për zemër. Ky është momenti i duhur për të arsyetuar siç duhet. Ujori, parashikohet për të lindurit e kësaj shenje një qiell intrigues, por kjo gjë do të sjellë edhe lodhje. Nëse keni menduar që të zhvilloni një projekt personal, me siguri jeni përballur me ndonjë vështirësi, ndaj duhet përvishni mëngët dhe të përqendroheni maksimalisht. Kjo gjë vlen edhe për dashurinë. Peshqit, do të përballeni me disa vështirësi gjatë kësaj dite, por fatmirësisht çdo gjë do të zgjidhet me kalimin e ditëve. Situata astrologjike është mjaft premtuese, sidomos një dashuri e re e cila do të sjellë shumë energji pozitive. Edhe situata ekonomike do të shohë përmirësime.